Pozitiv, activ, jo pasiv, o
crizi, nu ce am salvat pe sală, nu sunt șol pe sală, nu ce ne ducioare pe sală, nu crin bun pe sală, ki sabăr negativ, ki sabăr pasiv, eu sunt sală. Părnesc musliman, e din ce fac sală. Me çfarë sabri na udhëron Allahu i Gjallë? Fasbir, inne ma'adallahi hak, dhe dije dhe ke bindje se premtimi i Allahut është i vërtetë dhe nuk ka kush e realizon premtimin sikur Allahu i Gjallë. Ato që premton Allahu e realizon se nuk ka forë që mund ta pengon. Edhe njerëzit premtojnë, por mande valla nuk ku bon, dhe Allahu i Gjallë nuk ka nuk ku bon. Ndodhi kjo ndërhirja e u bon shtojnë. Subhanallah. Inne wa'ada Allah e haku. Premtimi Allahut është vërtet. Cili është ai? Në shumë sfera, në shumë forma, Allahu i Gjallë na ka premtu. Një prej tyre thot, wa in tasbiru wa tattaku, la yadurrukum kayduhum shay'a. Po shpëtimi Allahu i Gjallë, nëse ju e besimtarë, bëni sabër, dhe keni frikë Allahut, që do të sabrin e lartë përmendur, sabër aktiv, sabër me vepra, sabri bëhet në zemër, ndërsa gjyrtyrët duhet të punojnë, sabri bëhet në zemër, kurse dora duhet të punon, syri duhet të lexon, e shumë e rëndë. Pra nëse ju bëni sabër, dhe i plotësoni kushtet, la e dhurru ku kejtu hum shejma. Kurthat, hilet e armiqve nuk ju bajnë dëmë, nuk ju bajnë dëmë dhe se të lasë. Edhe atë nëse ndodh një qka ndodh me kaderin Allah të Gjera, se pa da është e ti nuk bëhet mundjo, por Allah të Gjera, kur ndodh dhe një herë nga sporgon besimtarin, mund t'i kush nga realizon që dini që ty të sporgon Allah të Gjera. Andaj sporgat të lashe, vështirësit, smundjet, problemet, jonë për dy arsyn. Për një rësion sporg, për dy sa një shkullau, për disa e sprov, për disa e dënim. E për cëllin është sprov, për ato që është në rrugë të Allah, për kushe, dhe pron, punon, kontribon, edhe e sprovon, kjo është sprov. E ma ajo që ka në rrugën, ajo që ka të viju, Allah të gjerar atë e dënon, për ato është dënim. Po fakirësi e ma dhe shku dënohen muslimat me dorën e së në kjarë. Andaj, Aisha radiallahu anha dhe ja Rasulullah e nuk le ku e thinë e sari hon, a shdu kemi një, a bomi helash, a dënohemi, duke pas të mirë në mesin tonë, dhe po Aisha, kur të qitë bëhen shumë. Kur të qitë bëhen shumë, si thot popullu, në përmes të dhëruni të bëgjët edhe i njohëmi, që kjo është, në përmes të ati të keqë që ka kapnu e keqëa, mund të sforbohen edhe të mirë. E që duhet me bo praj, prandaj, pasi premtim një Allah më është i vërtet, a me kaq, më stat në thirë një dhemi, edhe në të falje për gjënahin tërë. I thot për i ka meri sa në Allah a.s. Komentatorët e Kur'anit për këtë fjallë, kanë di me di. Allah më gjërash për i ka meri, i thot më stat në thirë një dhemi, dhe të ko falje, për i stifarë të sotë i ty. Aman, a ka gabu për i ka meri? Kanë thonë, këtu është qëllimi se pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem nuk ka gabu për do një interes vetë, por do një herë nuk ka mund të asgjëtë të vërtet, nuk ka mund. E ka bërë shtihadin e vetë, por ka gabu, por jo për të kjetë, për të mirë, për shemë të dhe zëtë dhe. Ju e dini, dhe në selun, ka qenë kretari munafik dhe me di, a e ka shpif për Hazret Aishë, i ka gjojt i sfirat për anoralitet Hazret para në në shfarë zullum i ka bo, në familje në pejgamber, sallallahu alaihi wasallam, ka rritë i firat, ka shpit për bjene e babet, për nanën e musliman, për bashkëshorte në pejgamber, për gruën në të deshte në rruzullin të kësho, Hazret Aishë e ka gjojt me i firat për anoralitet. Një muaj ka vuaj, një muaj ka vuaj familje në krye me pejgamber, me babe, me nam të të tjare që se të kretë familje, me i ka vjetë një muë. Në bas një muje vjetë Gjibrili me alit kuranor dhe të regonë se Aisha është e pasër si ljotë. Po mirë sot, pasi Aisha ka qenë e pasër, se nuk e Gjibrili në atën e parë, një një herë të djohë, nuk ka shë përkerë. Po pëse një muje që dhe me i ka vjetë së provojë,
Știți de ei, mă șoc de să vii, ai putut și-a Dumnezeu sprov, ai sprovat la Domnul în general de repriga bine, poți sprovat. Că te zășeam cu părnet, că te bine se lumi, că și ca câte, traum, că eu de tâmpte familie, tu te vezi musliman, niște traum, niște chești, subhanallah, nimul, s-a citit să nire și niște neimant de dobă, filon vore. Po mos i shkon si shqiptan, e si thojnë vetë, mos i shkon. Jo vetë të dosh, shumë gjëra thonë që s'ja. Andaj, Allahu më gjëra zbret ajo të kuranon, për pasrini, për morali. E ajshë se dhe Allahu anha, që ki bin se duhni vdes. Gjali ti ishte një ndër sahabët e mirë, që do të shumë pigabit, bini ti. Subhanallah, shkujtha pigabit, sa të bërëzën, ja, subhanallah, Bim se lumni ka vdek, u tha baba i një ke mojë. I vike të tërë të thëtë baba jenë, Allah të këpë. Pika bim, tha bim se lumni ka vdek. E kam një lukët, ta një kërkes, ato ku të bërë. Tha furdo, tha këmishën tonë, da mund të majak një shkja veshë që finë, e përhatët këmishën tonë dhe mos i aletëson Allah, azabi në vore. Subhanallah. Shpirti njerëzis, morali i pejgamberit, në kërët e ti, nuk ja lejoj të thot, jo, valla, sëmë. Tha po, e dzori këmishën e jelë. Ta më shkirët e bimë se nukli me këmishën e pejgamberit që ti, po. E pasaj, posë kësaj, bohën gati tja falje gjenazën, a i me thotë një musliman, Po ishte të nga kini. Bërë gati pejgamberi që a falë qenazën, Allahu për qenar, unë këtë të ishtë qënë Gjibrili dhe thotë, wa la të salli ala ahadim minhum ma të ebe. As kuj prej këtyre, mos ja falë qenazën. Shqyjo pejgamberi, desh ka falë një qenazën. Kjo është një, këtë e logaritës, kjo logaritës si rështitje, më thoni, jo, se ka këtë vërdetë, ka deshë humanitet, ka deshë ka falë një gjenazët, nga misie ti, armikut. Po Allah në gjelarë dhe ju, jojë dhe, mos e falë gjenazët, ti e shonët e ti. E që fa me nga njëri sa në nëzë, fa pra do besi të falë, do besi të falë, dhe nuk të mos dhe të falë, falë. Istakfir lëhum, Allah, istakfir lëhum, in të istakfir lëhum, se përin e mërëtën, fa lenë janë fi Allah lëhum. Allahu më gjëve të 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 bërë istikfar, pa a bërë e a nuk bërë istikfar, ti o pejgamber, Allahu nuk e falë. Edhe si për të bërsh istikfar shtatë të tërë, më thërë, përë, nuk e falë, më frinë kërë një një Allahu më gjëve. Për shpitjen e ti, hakmeret Allahu më gjëve, jo pejgamber, për shpitjen për zulumin e ti, hakmeret Allahu më gjëve, të të mos ja falë gjënazet, mos bërë istikfar, për këtë e shok e ti. Para se të vdes nga registroj, ja nga një sahabiju të besushëm, ja të regojnë për i kabeli sallallahu me zërën, tëtë në leje për i tyre, tëtë në leje, me enën bi enën. Tha kur të vdesi, do njoni për i tyre, mos ja fatë një gjenazën, amo, mos e shpallish në Facebook, se jënë më nga fikë. Mos dashtë e gjabinja të ushqen lista, jojo, da në mësh në shetë. Që nuk ka dëshë për i kamerit për e të razirë, në shëqëri. Ja ka do në listë, kur vizë dhe njën i prejtini, të rëgonë të imamit, kushtë do që ishte, e bejtëka, e omenja, të rëgonë të tamam, qërë, kur e qëshin pa falë gjenazët e shim pa hakin prejtyre, me udhën të allahë për gjenazët. Po këtu shonë që përësa për nëzër. Kjo vlenë shumë për ne, për hapën tonë. Shkon Omeri dhe di Allahu anhu të huzafe ullet në gjuza i huzafe e kishtë listën. Shkon e kuptoj Omeri e kuptoj, kuptoj se e ka listën e ty. Por në shkëta pisit për shkjana, ju ullë gjuhë dhe të huzafe për i zatë zotë. Trego bre, në atë listën tonë që banë sekret që të kalon për i kaberi në mëndet, a mësosh e një Omeri të bimë të hapani? A mësosh e një në aty? Subhanallah. Tha, a mësë është e një më aty? Këtë të këtë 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 këtë? Subhanallah, tha,
Jo tha ja, omen, nuk mosh e një të tu, veç ta dish se mo tjetër kuj si ka i bërë. Jo, mo kjo në tjetë për ty, nuk ka shku kry. A tha pas e u vjetë po këshën të qërët, jo, pa. Jo, u meqë me vetë, nefësi, nefësi. Pra kjo është një rast kjo, Allah u gjëran e dhe të bëjga me të më stakë të firë, boni si fazë, në këtë rast që këtë desh ka falë një gjënazën ati, ti ke ka bu, por nuk e ke vishë të një ti me ndonë mirë, por nuk është ashtë. Ti mirë me ndonë, se ti e vetë i mirë, e da ti do të që falë një gjënazën, do të mishë si falë. Jo, nuk jam le. Kjo është një kuptim, kuptim i kjetër në lëmonë dhe të thotë, vëstarë të firë lidhëmit, Bërë si farë për gjunahin e umetit tonë. Bërë si farë për umetit tonë. Lutë Allahu të farë e umetit tonë, po pejgamber. Edhe pejgamber është lutë për farë e tonë. Edhe për të të që në salamon. Edhe një herë. Kusë për neve sot si dite që mo për një që tjerë nga dhe u salamon pejgamber. Nëse e një bohë, Allahu është problem. Allahu jo pranuft. A i që i qonë salavat për i kamerit, Allah jetë shumë të mirë. Dhe e meriton shëfatin e për i kamerit. Po nëse këtë gjumë, se këtë gjumë, ja jopi besën Allah për gjelar, që po nëse e një qalë, gjumë tjetër e tjera gjumëja, ti dërgëm salavat për i kamerit, sallallahu alaihi wasallam. Kuptimi ti pra kjo, lutjo Allah për istighfar për umetit ta. Wasa bih bihamdi rabbik, edhe po e tesmi, Kujë dhikrë Allahu të gjithë, bil ashimi i vetë në kjarë, në mëngjes dhe mbrëmje, në mëngjes prekur akon drita, ne i thëmë prekur zbarë drita, dhe i sa të rinë tjeli, në këtë moment të spihi, dhikri, kuaja, në istikfari, jo në shumë të pranua dhe të dashra të Allahu të gjithë. E koha tjetër, prej namazit të qindiz dhe edhe të tjere zonë një akshomi, është po shumë të mirë për të smi, për të dikër, për i stifat, për të doa. E shumë e rëmë, në gëshohë një plezër të dorë. Se kjo është kapitani ahiret. Kjo është kapitani ahiret. O plezër të dorë. Pra ne, Allah ku gjërare, prosit për i kamerit, në këtë porsi, për pjesë edhe ne, fast mirë. Durë, të të sëpërbaheni, me shi gjotë të dini, lej e durë, kejtë hun shetaj e durë, kejtë hun shetaj Jeni në hadë, se e keqe të qive, nuk mund që pojë keqe uve se jeni në Allahu. Nëse jeni në Allahu, subhanallah. Po Allahu të gjelarë është mëjë fëqish, një të gjithë fëqime botore. Subhanallah, dhe pejga veri sëtë Allahu a.s. Allahu të gjelarë, një ka dojnë fëqim, një ka im. Po së nasi për fëqim Allahu, absolute, që kur do të dishtë të bëhet, një të kur fejku. Bile para se të thot, ajo kur fejë kur blenë për ne, dhe Allahu në gjelarë shumë e gjarë, kur fejë kur, dhe kur të vendosë në krimë. Andrej, thot për i kamerit sallallahu alaihi wasallam, Allahu në gjelarë i ka dorë fuqi, mika, ili, me gishtin e vogët ka praktojë të tokë. Subhanallah, ka është fuqi që ka në tërë, pa ishtë të tërë, Allahu në gjelarë e ka dorë atë fuqi. Subhanallah. E prande, nëse e ki Allahu me vetë, nëse e kemi Allahu me vetë, e për të patur Allahu me vetë, duhet të vlezër të dashëm të i plëcën pushën, të jeni durim të atë, të jemi aktiv, të bëjmë dhikët, të farim namaz, të punojmë, të kontribojmë, një një qëtërin të adihmojmë, për një një qëtërin të lutemi, kur ka mirë vajot të mësohën njësi për vetë, kur në bimë keshë të mërzit të njësi për vetë, të i plëcën pushën, që të vjenë rahmeti, mëshira në Allahu, dhezë të dashur, se jemi në një situatë të stërmerkuar, në një situatë të qëllët titur, a shumë i ku kemi vrejnë? Subhanallah, a shumë i ku kemi vrejnë? Marin gjenazën, jakshën familje se ju ka pek nëmë, që kjo është nëmë ju i mërë, kure qenë gjenë i burë në nëmë. Po kjo a keke një ufnashtë, Ashtë të kemë një luftë nuk do të ndodhë dhe një gjojnë ti. E këto janë hapit të qërëti, ose të për kujtësia. Qikër të kam rinjë njërësia? Qikër të kam rinjë? Tu të madhe, frike madhe, subhanallah, të ke njëzit të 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 një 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 një
regulă, pastorul, eu sunt fizicist,